Komisioni pavar rikualifikimit shkarkoj nga detyra gjyqtarin Elbasanit Tomor Kullollin, pasi ai nuk arrin të justifikoj pasurit e ti. Gjatë seancës së zhvilluar disa ditë më parë, KPK evidentoi pamundësi financiare për të gjitha pronat. Më konkretisht bëhej fjalë për 3 shtëpi, 2 në Elbasan dhe 1 në Tiranë. Gjyqtari nuk arriti të bindë trupën e vettingut as për të ardhurat e tij për shkollimin e fëmijëve jashtë shtetit gjatë viteve 2015-2016, pavarësisht sa ai shpjegoi se një prej tyre kishte përfituar bursë me vlerë 22.000 euro. Në total, sipas komisionit, Kullolli nuk arriti të justifikojë një shumë prej 37 milion lekësh. Duke i kundështuar të gjitha gjetjet, ai kërkoi rihapje të hetimit të pasurisë, por që nuk u pranua nga tre anëtarët e komisionit. Vendimi ndaj tij erdhi pas një sërë etapash pasi Kullolli kërkoi dorëheqje nga statusi i magjistratit dhe më pas u tërhoqi nga ky vendim. Po ashtu ai kërkoi dhe pension të parakohshëm, por për këtë të fundit ende nuk ka një vendim nga Këshilli Lartgjyqësor. Këtë të mërkur përpara komisionit doli dhe gjyqtarja e Shkodrës Luveda Dardha. Një apartament në Tiranë dhe një makinë janë pasuritë të cilat kanë hasur probleme në këtë proces. Për banesën me vlerë 80.000 euro, ajo deklaron burim një kredi 50.000 euro, 28.000 euro hua nga baba i saj dhe 2.000 euro të ardhura nga bashkëshorti. Si pas trupës së komisionit, baba i saj rezulton të këtë dhënë 36.000 euro për të cila nuk ka pasur burime të lishme, gjeti e cila është kundështuar nga gjyqtarja. Si pas saj, prindrit i kanë punuar në emigracion si dhe kanë krijuar të ardhura nga aktiviteti shitblerjes së fruta perimeve. Po ashtu ajo ka shtuar se një pjesë të ardhurave janë krijuar nga shitja e një banese në fjerë.